Mami, mamushime, kampionja jon, jo vetëm e sportit, por edhe familjes. Ja çfarë jeti forca dhe kurajo që na transmeton ne të dyjave, po edhe babit. Faleminderit për çdo gjë. Faleminderit që je pranë në çdo moment dhe të lutem mos qaj, por qesh sepse del dielli kur qesh ti. Të dua shumë. Unë e di që ti tani do t'i mbushësh direkt si me lot, por unë jam tek video mesazh për të të thënë që të dua shumë, ti e di këtë, por për herë të parë po ta them publikisht dhe sa grenare jam unë që kam një mami kaq të fortë sa ti, kaq suportuese, që të gjithë pasionin, dashurinë që ke për qitjen, mundohesh çdo ditë më përcjellësh mua për kanton dhe të më bësh çdo ditë të luftoj, të eci përpara. Dhe shpresoj shumë që një ditë të jesh po kaq krenare sa je sot për Claudian dhe të gëzosh dhe të emocionohesh njësoj kur të dëgjosh edhe emrin tim dhe pse jo kur të më shofësh një ditë në skenë. Të dua shumë. Atë dashurinë dhe dëshirën që kam brenda vetes, dua t'i shoh lart, më lart.